ka shërbyer më shumë se 30 vite pranë Bashkisë Islame të Prishtinës si sekretar. Është lindur në vitin 1942 në fshatin Mramur të Prishtinës. Pas përfundimit të shkollës fillore, ka kryer medresën në Prishtinë, ndërsa shkollën e lartë pedagogjike në Gjakov. Është autori dy vëllimeve me poezi, Ta njohim Perëndin dhe Vargjet të ardhura në kohë. Është tashmë i njohur për opinionin publik me paraqitjet jo të rralla televizive, nëpërmjet të cilave ai komenton këshillon për të mirë, sepse dituria, mosha dhe përvoja e tij e gjatë ja lejojnë. Të nderuar, i ftuari i radhës në emisionin Kuadër është hoxha i njohur Mehmet Gashi. Zoti Gashi, mirë se erdhe në Kuadër. Faleminderit edhe ju që më keni e ftuar. Po e fillojmë me librat. Bisedën kështu po e fillojmë. Kam dëgjuar që lexon edhe në këtë moshë. Për nga kjo dashuri për librin. Dashuria për libra duhet me kontë të gjithë. Une në profesionin e hoxhë, vëresti i parë kuranor që i ka zbrit Muhammedit a.s. ka thonë lexo. Mëso, studio. Aty është perspektiva e jote edhe popullit, e ranë popujve që vinë. Kjo është mesazh hujnor, e unë jom bazu që këtu duhet jetë perspektiva e njerit, e perspektiva edhe e imja që të lexojë të lodhë diçka mrapa. Më tha pak më parë që kur të vjen njeriu në këtë moshë, shoqëruesin e vetëm ose ndërshoqëruesit e pakti ka librat. Ashtë shok i mirë libri? Ashtë edhe poezia aty që në pleshni vetëm libri të mbetet shok. Largo njerëzit me punë të veta, gjithë që djelë me punë të veta, nipa, mesa, sebepa, mos me pas libri në zdi që ka punë qaj njeri. Mu më ka vletë shumë libri. Edhe lexoj qaj kohën, po edhe ka darë Zoti edhe në këtë moshë diçka po jetë në kryve. I ke shkruar liris atë dhejot, Kosovës, Shqipëris, njeriut, por disa vargje që mu më lanë për shtypje të poezia Gjurmë Krimi, e po i veqoj këtu për mi komentu bashkë. Populli serb është i bashkuar unanim. Nuk marrin tjetër kahje, të gjithë të pajtuar për krim nuk janë të lindur për kërkim falje. Pse mendon kështu për popullin serb? Mendoj se prej përvojës gjeneratave tona që gjithëherë kanë bërë dëm në popullin shqiptar, e asnjëherë që ka shku në ndërmend as personit privat që e ka munduar një kujshi, e as shtetit si shtetë i Serbisë me kërku falje për një popull. E në të poezin që e the, në ajo kryeministra e Gjermanisë, as nuk ka qenë e lindur kur ka bo krimet Hitleri. E u shkua me vizitue burgun Famkeq, i ka ardhë keq ka ka bo në qeveria e saj edhe ka kajt. Ndërsa, udhëheqësat e Serbisë, vetë jenë konë pjesë marës edhe kryetari aktual, sot që është edhe elita stafi politik, jenë konë të kyqën në zullumet që i kanë bo, edhe nuk ju ka shku në dërmen me bo një kërkem falje, veç gjithër ka nejtë me mburje që kanë bo. Se ata, edhe babaj tyne, Qubrilovic që në kone ata maheret si s'poj mojmen, kom legju s'poj mojmen, ata renën e kanë bo patriotike. Por renën e kanë përdor në interesin e kombit serb. Ka rejtë së skuq, heq pëse por renë, vetë i bohat në emir serbis. Rana për ta është kultur? Kultur. Rënën e kanë logaritë që kulturë edhe kanë shtinë traditë. Rënë gjdo njënë. Të na, fëmija me rejtë skuqët. Të ata dalin televizor
rren edhe nuk skuqen, leti rren, veç rren, po edhe shpifin. Për shembull, kanë vranë pe djel të ri, për me akuzue shqiptarë se shqiptarë të kanë bo. Kanë vra te obiliqe bashqartë, për me akuzue shqiptarët a vetë kanë bo. Edhe ambasadori i Rusis në Afrikë ju ka thonë kë fluksi i refugjatëve shqiptarë që i ndalë, ai i ka thonë kë është fluks i refugjatëve sërbë tikun nga shqiptarët. Rënën e kanë slavët në shpirtë edhe logaritin si kulturët ty në. Këtë dëgju që qeveria jonë ashtu është pjesë e një procesi që ka filluar shumë gjatë. Është ende në kuadër të atij procesit provon me u pajtu një farë mënyre, me arrit atë marrëveshjen finale që e quajnë. Çka kishe këshillu ti qeverinë me pas kujdes në këto lloj raportesh? Qeveria jonë për me folë realitetin, deri tash nuk ka qenë qeveri popullore. Nuk e kanë marë udhëhesat popullore. E kanë marë udhëhesat me pazare partijake. Ti, se po të ndërprej, ti ke kritiku edhe në përmjet poezis? Po, edhe në përmjet poezis e kom deklaruar këto që i kanë marë pozitën me pazare partijake. Po tash? Tash, popullë unanimisht thuj se ata që e ndalë, nuk e ndalë krejt në votime, po që ata që e ndalë 51% jadhan kësaj qeverije. Edhe kjo qeveri duhet me audit për nërë këto vota udhëhesave të parë, se popullë qa që koni iritum në ta, që kush do që te lypë, do t'ja jepëm. E tash, po e provojmë që qeveri, nëse realizon ato premtime që i ka dhonë, mujme dhe me asgjotë, nëse si realizon, votat vine dhe propozohen tjerë njerëz. I kemi kalu tash gati ma te përse dy dekada në përpjekje për me ndërtu një shtetë serios. Cili është roli muslimanve në ndërtimin e shtetit? Cilat janë obligimet e besimtarve karshi shtetit? Ashtë e ditun që 97-8% në Kosovë e përbojnë popullë shqiptarë. Prej aty në 97-8%, 97-8% janë besimit islam. Por fatbarësisht që janë besimit islam, po fatkeshësisht që kanë pas rejime kundër islami, se rejimi që ishte maheret sistemi komunist, ai dashti me qërranjohës islamin edhe në hartimin e programit dhe vetë, neni por ka qenë mos me qenë religjaz. E shqiptartë nuk e kanë dashtë komunizmin. Por të gëzu ato privilegja që i dho ke partia komuniste për antarët e vetë, shumë prej tonëve jënë bo antarët, lidhës komuniste, për me gëzu që ato privilegje. E muslimonve nuk ju ka dhonë kur e drejta me folë nëmën të islamit, as mas lufte muslimonës shqiptarë, me mish e me shpirt, e me mal, e me familje, kanë dhonë kontributin e vetë për shtetin shqiptarët Kosovës. Ndërsa, deklarativisht nuk kanë mujtë me thonë nëmën të islamit diqka. Nuk ju ka dhonë e drejta të folin nëmën të islamit, se shtetë laik edhe gjithëherë tash prej përëndimit, po këqyrin përëndimi, nuk e dënë islam, edhe në atë folëm, kanë thonë në interesin e përëndimit, e islamin,
Islamin veç e kemi majt me zemër, me gjitha fuqit e mrenshme i kemi dhonë zorë, edhe Islami në kanë zitë të punojmë për kompë. Islami në kanë zitë të punojmë për atë dhe. Se, shife, veni ma i mirë për muslimonin është në sejtë, për ullja ndaj Allahet. Po me vdekë muslimoni me kryen sejtë, i duhet me pastru, me qefinos, me afol gjenazën, me vorosë. Me vdekë për atë dhe, për kombin e vetë, për fejë, as ka nevoj me la, as ka nevoj me qefinos. Shife qëfar vlere i jep islami njeri u që përnon për atë dhe, për popull të vetë e për fejnë e vetë. Ska nevoj, thotë, ma e pasëron të eshe e tina e përlështë e me gjakë, se që finin që ja blin hazër. Ma i pasër e ma i mirë është gjaku që i popstilet me to, se sa ujt me morë zemzema, ujt matë mirit me la qatë mire. Letë mbetim edhe pak në këtë farë qështje. Kanë vdek medresant, studentat fakultetit studimeve islame, kanë vdek edhe hoxhëllarë. Ka dhe hoxhëllarë gjallë që kanë marrë pjesë në luftën shlirimtarë, dhe mënë kontributi tyre është mjafti madhë. Nëse gjurmojmë pak ma thellë në histori të kalumen, figura ma e njohën është ndërktat ma të vëdmshmi, dhe mënë Mulla Idrizi Gjilani. Dhe mënë kontributi nuk është i vogël. A na obligon kjo lloj historie edhe sot e kësaj dite me dhënë ma shumë për shtetin, për... Sa do të dhash kontribut për shtetë, për popullë, për fejë? Ashtë pak. Sa do të dhash? Sa dush jep? Ashtë pak. Nuk e dhonë bolë. Mulla Idriz Gjilani ka pranue që shedini në furë druve, ashtë djegë, ashtë djegë zjarë. Edhe e ka ditë që qajo ka me ndodhë, edhe ka thonë, që në vlazën të lëftojme, mos të lejojme me ardhë këta, me dera me nëjë livruet token në Kosovë. Nuk është dhe që Mulla Idriz Gjilani është Mulla Imer Prizreni, është Mulla Haji Zeka, është Muslimarum, është një liber me 100 figura me emën e mbjemën të gjëllarve që kanë dhonë kontributin e vetë për fi. Për fe, edhe për kombë, e për atë dhe, zduhet me kursy kur gjo. Por, qaj që i prinë popullit në këto drejtime, duhet me konë popullorë. Po e marrë një shembul, Hazreti Umeri ka qenë kryetar i shtetit islam në atë kohë, unë kam rëtnu një zi, buke, orije. Qaqë shumë ka qenë i solidarizu me popullë, popullë kanë thonë nëse vdes dikush për urije, ka me vdek i pari ju meri që s'po hanë, s'po koha dhe që ka hanë. I ka kris barku prej zorë të në barkë, ka thonë kris o barku jam sa dush, se pa uni edhe barqet e popullë të më ty ben një njasti. Po të nej aj i ka pri popullët në zjermë, s'ka pritu e popullë i mastina me shku. E vallahi, tash me këthy me i bo do analiza, do krahasime, stafi politik i Kosovës, është ma i pas në thuj se në Balkan, a Kosova unë me varfna në Evropë, jo vesh në Balkan, po edhe në Evropë. E tash, atë flenë zemra me hecë mas atë jo dhe hecësi. A i bjen kjo që për shembull kur flet për korrupsionin e për të disa dikuri negative, a i bjen kjo që nuk i kemi kuptu mjaftu shumë mësimet e fesë? Po qështë se bjen se njeru që ka spaku një zere dhe besimit, nuk mundet vetë me u knaqë me ato të mirat veta e një kojshi vetë mos me pasë. Apo një pjestar i dikun që e njef,
mos me pas e vet me u knaq. Me që ato që e ke fitu me ndjerës edhe s'po t'len, po thot jo, mos u knaq, pa u knaq edhe që e kush jajut. Po këto që i kanë marë pa njerës, që janë pasunu mrena nate, nuk ja falë feja jo se jo, po s'ja falë logika, s'ja falë kur farë shëqënije, nuk i falën. Se nuk u dashtë, bile kjo nivelizohet korupcioni dhe me hajni. Hajni, se po e merë interesin e përgjeshëm të poplit. Me pas konë shëriati, që ta dhe herë sa tonë kretë me kajdor ishin sot, që ja u kishë këputë shëriati. Që mos lojmë hapsirë për kesh kuptime, ma herët i përmende, në fakt, disa prej poezive tua e kom pa që flet edhe për bashkjetesën ndërfetare, tolerancën ndërfetare. Ti fole në shqiptarët në raport me serbët, qëfar përvoja është këqia i kemi pas, po në raport me fejt e tjera, non, nuk kemi pas të lashe, apo jo? Jo. Nuk kemi pas të lashe edhe besoj që nuk kemi me pas kur, pse na jem shumic edhe tolerancën e kemi në kulum. Na tolerojmë, e afrojmë, që une vetë për veti ju kom dhonë libra që kom quë, ndëm lush gjergjit e një tjetëri të kom edhe se hoqë që jam, edhe në telefon e kom dy prifta që edhe korespendoj me ta. Toleranca islame është shumë e madhe e nuk e lëshon ka me qenë gjithherë tolerancë fetare se jem shumë që e tolerojmë. Edhe duhet të falenderojmë edhe ata tjerë që kemi gjithherë mirë kuptim me të tjerët. Është edhe një poezi edhe këto ndërë fetare që është se dhja të kara me pa. Po, po. Bashkimi banë forcen, që edhe femnat tona kanë dashtë me gjithë një gjuhë përbashkë me ato të konfesionit tjetër, në katolik që është krishten. Po. I keni mbush 8 dekada jetë. Po. Ma tepër, nështë e i një futë në dekadën e radhës. Qysh ishin këto ndryshimet e para luftës edhe pas luftës në shoqëri? Po me marë para luftë ma heret, në 74 në kemi patë një qëlirim pak si autonomie qëlirume që na u dha. Bile prej asaj që është për para na u dokë që edhe Republiku bo, se u dhanë do të drejta, u dha shkollimi, u dha flamuri, u dhanë shumë do drejta tona, na u dokë që u shliru. Por me abrogimin e kushtetutës që e boni Miloševiqin vitet e, po më do këtë 89 që aty e që u ndodhë, na u morën të gjitha ato. E tash kjo faza prej 89 e deri në luft ka qenë të merë, ka qenë mjerim. Atë veç mbi jetes ka pas, nuk ka pas jetes në prej atyt. E mas lufte, pak ma nërysh që këna mendu që do të vjenë. Kemi mendu që edhe urrejtja edhe gjelozian mes neve ka më është duke se lemo me zgatë dorë, me zgatë gjesht njënit e tjetëri. Qashtu popli ke solidarizuën luftë, u qelen dyrë, të urdhënoni vlazën, sa të zënë shpija, gjithë kunë e të në u shgënjën pak. Dhe që me u shgënjën, në shgënjën u dhesa që e morën pozitën. Në u shgënjën ta, nuk me ndonë, për ne. Shetën fabrika, shetën gjonat qëmushme, dhanë tokë, Malitzi, dhanë tokë Macedonisë, edhe plus bisedonin për Mitrovicën veriore. Orë një poezi, more duhet bisedojmë
për territorin e humbur deri te Molla Kuqe, Lene Mitrovica, në Mitrovica s'bëhet fjalë për to. Dhe tash inshallah don Zoti e marrin. E marrin, vedisohen njerëzit e na duhet ku të shohëm që diçka po punohet mirë për kombin e vetë e për venin e vetë duhet me marrë ata shembër. Te marrëm Ukrajinën, që faru dhe hesi po prinë po ju prinë ushtarve, paj, popli s'dohet me pritu me vdekë mastina. I përmendëm këto ndryshimet politike, ndryrimin e sistemit, po familja ka ndryshu? Po, ka ndryshu edhe familja, po në përgjësi, tashtë më në marëm kresin, po ka familje, që kanë qenë nivele dhe atëherë, ka familje që kanë ndryshu mas lufte, po qka është me rëndësi? Erinia është shumë kanë ndryshu në aspektin pozitiv. Kanë ndryshu. Pak si brengos në aspektin e shkollimit, po mdoket nuk po jepin një rëndësi fort shkollimit që duhet shkolla duhet jetë faktor kryesor i një populli. Një. E dyta, na e dim që për edukimin e fëmijut duhet tre faktor janë. Faktori familje, faktori shkollë edhe shoqëni. Të tre këta faktor, po më duket nuk janë në nivelin e duhur që punojnë. Të fillu prej familje. Familja ka qenë ma në kontrol për para. Tash ma u darë prej kontrole. Pse me bajt armë fëmija në shkollë? Pse me bajt thikë alti? Pse me bajt drogë? Me plët të drejtë, lypin në shqiptarët besimit islam që me u fut në shkollat tona edhe landa fetare. Pse? Kur të edukohet në aspektin fetar, ma nuk ja këqyrë sytë, po vjen kujdestari, po vjen drejtori, ose në qytet po vjen polici, po vjen tjetri. Ashtë i edukum om shes zoti. Ku të jam, om shes zoti. Nuk guxojmë i punu ato që Zoti i ka ndalu, e ajë gjithere ka veten në kontrol, për që ata dhe po lypën. Qpesherë dhe gjohet të në landë mësimore, landa edukate seksuale. Edukate seksuale me hi, qysh me donë përparësia asaj, landë e para edukates fetare. Ska rezan. A ke dëgju për ndryshimet që përdojnë mu banë kodin civil të Kosovës? Është një projekt kod që është tu diskutu. Edhe që përdojnë mjo dhonë disa drejta e mi ndryshu disa një në rrëth pikës martesës. Kam dëgju, kja është kancer. Kancer i shoqënis është. Këto që bëhen, këto logaritën me ujnat zeza, ujnat e zeza, me qit, me hecë në për qytet, a ku ndërmon qyteti, a ku ndërmojnë ato, a mundet dikush me nejtë në qytet me ato ku ndërmime, që ashtu duhet me krahësue, ato që ka pëdojnë me leju. Nuk pe lejo Kina që i ka 1 miliard e 500 milion, nuk pe lejo India që i ka 1 miliard e 200-300 milion, nuk për e lejon asë Rusi, asë Anglia, asë përëndimi, e pëse me testu e Kosovën me këto sene. Edhe ata udhëhesa tonë, që e pronojnë këto, e bënën një marsh, qaj është shoqëni, edhe i prinë udhëhesat kryesor të Kosovës i prinë. Edhe e pakëzun me emnin marshi i krenarisë.
mas 3-4 dite, u bo marshi ushtrisë tonë çlirimtare, edhe ato e pagzuan marshi krenarisë. A ka logik, a ka rezon me identifikuar këto të njëjtat? Dy marshet me kanë të njëjta. Hajde, më thuj ti mua si gazetar. Çfarë logjike është kjo që me thonë marshet, krenarisa jo, marshet. Me krahasue ushtrinë tonë çlirimtare, se marsh krenarie me atë tjetrin, me kjo është ofendim, kjo është, që është me thonë, kompromitim, edhe nuk banë udhëheqës tonë, edhe me konë, une për veti, para e kësha pranue popullin tem me ngrit luftë, sësa me marë që ato adete që njerëzore me i prishtë këto tradita si populli maj pastër, maj pastër në Evropë, me tradita matë pastër ta, me besë, pjedestal. Edhe anëmisht e kanë ditë, kur ka thonë shqiptari po, ama besën shqiptare, edhe nuk ka pas që ka shkollë, po ka pas bindje, po kjo i kanë ndihmue bindja islame. Bindja fetare i kanë ndihmue, ka rujt besën, e ka rujt autoritetin e kombit, e ka rujt gjitha ato veti njerëzore që i ka pas, popullë jo një ka pas. E tash në këtë kohë, në vend që me i forcu, hala këto bindje, po këto po ndikojnë këto rrymat të ndryshme që po kalohet në Evropë. Po popullë jonë, shpesh herë në biseda, thamë pse mëre nuk po jam marrëm ato vetin e punës që janë punëtore punojnë, po po i marrëm këto qka s'duhet, qka e dëmtojnë popullin tonë. A mbyllëm bisedën me një poezi? E mbyllëm, po kisha pashe dy poezi me i bo. Pa tjetën, pa tjetën. Njënën kushtuar gjuhës Shqipe e njënën mesazh rinisë. Shumë mirë, veç i pas ke zgjedhë, do më thonë. Ma mërë me një atë që... Gjuha Shqipe, në Kosovën, ku edhe zëgjët cicerojnë, ku edhe lullet lullzojnë, ku edhe fusha bleron, në gjuhë Shqipe ligjerojnë. Edhe dalëndyshet këto që janë, që demrit nga këto shkojnë, edhe bylbylat me atë zonë bukur që kanë në Shqipe kongës jathojnë. O Shqiptar ku do që jeni, te punësuar në dhejtë e huaj, 100 gjuhën nëse i dini, mos harroni gjuhën tuaj. Ju kanë rritë prindërët si kanë mujtë, me Shqip, në Shqip ambel ju kanë folë, si kur sytë ata ju kanë rujtë e s'kanë pasë asë një ditë shkollë. Ashtë që fëmijën Shqip Simpson, e me emër është Shqiptar, ai për mu nuk ekziston dhe së më vje keqë të thëmë të radhëtarë. O, Zotë ty të qofshëm falë, të gjithat mirat në i dhurove, ne u lindëm Shqiptar e gjuhën Shqipe në i mësove. Mesazh rinisë. E dashur rinia jonë, ma e mira në planet, jeni forca e poplit tonë, po ju lanë një amanet. Po ju drejtohëm si fëmijëve të mi, qofshi me shëndet e me fatë, martohu një sa ma të ri, edhe fëmija i të riu tjeton ma gjatë. Koha me mirë për martesë, prej 20-25 vjeqare, të hynë vullneti për jetesë, e kjo ka qenë traditë shqiptare. Me martesën e vonuar, ku popli mrapa është këthyje, nëse këtë kohë që ti po donë me u martue, prindet të tu fëmit i kanë krye. Ska pas nevoj me kërkuës gjithje, sa fëmi duhet me i gjithë, ka qenë nevojshme me kriju familje, të gjithë fëmit lindin me fatë vetë. Kjo bindje këtë popullë ka shtue. A ka, as ka, se ka bo dertë. Edhe me skomje kanë jetue, kanë lindë fëmin nga 2-13.
komunistat kanë kritikue, përse po gjeni kaqë shumë fëmi, nga imbani pa punue, këtu po sjellni veç varfni. Por popli jonë askën s'ka pytë, e kanë ditë që fëmija kanë fatë, e ai diktatorin dytë s'ka me pas shumë jetë gjatë. Të kishin qenë atëherë këta pushtetarë, e me i dhonë vetëm veti hakë, ne si kom shqiptarë do të ishëm shumë ma pak. Nuk është martesa vetëm për dëshira epshore, e me i dhonë të drejtë martesës një gjinore, por është për shtimin e rasës njerëzore, e jo me hum të drejtën e lindjeve femirore. Duke e vonuar kohën martesore, edhe zvoglimin e numrit në fëmi, kush do të kishte mbet në këto troje, vetëm aty këto ndo një shtepi. O, kthehëni porosive të parve tonë, martohuni, shtojeni numrin me banorë, se kjo Kosove jonë dëshiron që shqiptarët me pas në dorë.